Pse qeshën tonë? Dhe me sa unë kam ndjekur, se nuk e di. Okej. Sa unë kam pa politikën editoriale, ose nuk po, unë sa kam ndjekur është ndër ato televizione që është opozitare. Nuk mund të thush që është televizion që ka shumë qef qeverinë, apo mazhorancë. Po ka dalë Veliaj në opozitë? Në sigurt. Tani un po them për qeverinë se nuk i di këto detajet. Për qeverisjen qendrore. Unë kisha për pushtetin qendror, këto detajet pastaj nuk i di ti që merresh me gazetari. Po un nuk di që ka ndryshuar politika editoriale ndaj qeverisë, sepse ai po flisë për qeverinë. Pra, kjo më duk çike çuditshme dhe jashtë realitetit shqiptar ose qasjes qeverisë me median. Nëse ka një moment në këto 30 vjet që media ka ambientin e duhur për të bërë punën e tij. Unë mendoj që është ky moment, sepse nuk ka pas kurr ose nuk ka një fakt që media është goditur pavarësisht e politikës së editoriale, ëh? S'ka media. E ka media ambientin e duhur. Tani besoj që ka media opozitare, mos i themi media, një televizion mos i themi, emrat. Dhe tjetra që duhet theksuar është zëri që apo vendi që i ka dhënë në këtë raport opozitës. Sjelljes opozitës. Që nuk është e natyrshme në fakt, sepse opozita nuk është pushtet, por qëndrimet e opozitës si në parlament, por edhe në raport me institucionin e drejtësisë, i ka cilësuar si të dhunshme, pra ka një grup opozitar që sillet në mënyrë të dhunshme, ndërkohë që thot ky grup apo opozita në përgjithësi duhet të ketë një distancim të qartë nga element të cilët janë shpallur. Po, e lexuam, ishin ato që lexuam në përmes. Jo, nuk ka çfarë thot për mazhorancën për këta që kanë shpallur në gradë, jo, për në gradë, por për persona me lidhje kriminale, që edhe për partitë politike thot nuk gjetën forcën, po flas për distancë. Po flas për sjelljen e partisë në sjellje apo partinë në përgjithësi. Po flas për mënyrën se si opozita është qasur si jetës parlamentare, pra me të dhunshme thot tekstualisht, dhe një grupi që nuk thot është gjithë opozita, por një grup i opozitës i cili krau i ti para, krau i ti politik, pra i këtyre që janë shpallur në ngradë, thot, është ndërruar një grup të dhunshëm që duket se është dëshiron të destabilizoj vendin. Duke e bërë arrestimin e ti, e ka fjallën besoj për Zotin Berisha, lajmë të mirë pritur për shumë njerëz, thot Freedom House. Shka do me thonë, kjo, le themi, është e veçanta që i jep kash zë, apo kash hapësirë në një raport i cili zakonisht apo natyrisht për opozitën nuk duhet merret shumë këtë hapësirë. Kjo siç duket është për shkak të qasjes së opozitës dhe sjelljes së opozitës, që është e cila sjellje e cila siç e thotë Freedom House është në shërbim të asaj politike që minon demokracinë. Në fakt një ndër dy akuzat që ka personi për cilin flasin se është Domgrada është kapitullin e korrupsionit duke pas ke lexuar fare zotin, ndërsa që ndjen marr më shumë me këtë opozitë. Jo, absolutisht nuk, jo, un po them ato që më ranë sy mua, patjetër që korrupsioni edhe një herë që mos kthehemi ke një diskutim. Korrupsioni është prezent absolutisht. Dhe prandaj ne kemi marrë këtë reforma dhe kemi ndërtuar këtë institucion, sepse ka qenë prezent, ka qenë gangren, ka qenë një plag e shoqërisë e cila sot po gërvishtet. Pra sot ka filluar institucionet të funksionojnë të gërvishtin dhe tentojnë ta mjekojnë të plagë shoqërisë, e cila nuk mjekohet as për një vit, as për dy, as për katër, as për pesë, por ama kanë filluar ta mjekojnë, jo thjesht ta t'i vënë një shtresë tjetër dhe mos ta lëjnë qelbin brenda, po kanë filluar ta kanë hapur, po nxjerr qelbin, po dalin problematikat, po dalin rastet. Okay. Shpresoj që të jetë një operacion i shëndetshëm që në mënyrë që ke diçka Abilekaj për këtë apo të kaloj te pjesa medias pastaj. Merremi pak dhe me veten, me problemet që po për të folur për gjitha praktikisht, kupton? Po jo, dakord. Thash nëse kishe diçka për të shtuar për këtë që tha Andreca se jo, s'ka çfarë të pjesa e drejtësisë, mbeta të pjesa e drejtësisë fillim, po për të folur pak për të çështjen e opozitës. Çështja e Berishës, arrestimi i Berishës për shembull është disinformim praktikisht. Berisha nuk është arrestuar për korrupsion. Berisha për korrupsion është ndjekur në gjendje të lirë detyrim paraqitje. Berisha është arrestuar për thyrje të masës sigurisë, për mos respektim të masës sigurisë. Ja, ja, s'është ashtu. Si jo? Është ndryshuar masa për akuzë të njëjtë. Po pra. E njëjta akuzë. Po përshkak se nuk respektoi të parë. Është ndryshuar për korrupsion. Nuk është ndryshuar për po su arrestuar për korrupsion. Është i hetuar. Ai thotë arrestimi i tij për korrupsion thotë u bë arrestimi i tij mirë për nuk është arrestuar. Dyshimi, jo, dyshimi i vepra penale kjo. Çfarë vepër penale? Për çfarë vepër penale hetohet pra? Duke u hetuar për korrupsion. Po pra, nuk u arrestua për të çështje pra, nuk u arrestua për korrupsion. Dakor, me drejt, nuk ka një akuzë për thyerje të
masës sigurisë. Por juridikisht është e njëjta akuzë. Po sigurisht, po them nuk është arrestuar. Ai bër korrupsion, u ndoq në gjendje të lirë. Po, pastaj meqë se respektoi ata. Po pra nuk u arrestua për korrupsion. Ai në fakt nuk është sot i arrestuar, është në masë sigurimi, arrest në burg pa afat. Nuk e ka kapur flagrancë, po arrest në burg pa afat ka kaluar nga një masë në masë. Pra nuk është, nëse e dyta teknikaliteti s'ka rëndsi. Për tek saj. E dyta, raporti i opozitës, opozitës dhunshme e tjera, për mua për shembull është prapë pa saktë. Pse? Pse opozita, për pare se të bëjë dhunshme, kishte disa kërkesa. Që i përmëndë raportin. Dhe për të zgjidhur ato kërkesa dhe për të arritur paqen, ndryri po ambasadë amerikane. Kështu që, pra, është i pjesëm, pjesërisht i pasaktë. Okay. Ka gjëra dy gjëra. Ka një gjë interesante. Po, çfarë? Ka një gjë interesante aty ku thotë që majoranca e përdori sjelljen e opozitës, sjelljen e dhunshme të opozitës, për të bërë të pamundur qëllimin e kuvendit që të kontrolloj qeveri. Pa. Dhe kjo është elegante si teknik nga majoranca, por raporti është mbyllur besoj para se të bëjë marrveshja, kështu që s'ka. Është për është përdorur nga majoranca, por kjo është se i përket vitit 2023 raportin në fakt, pavarësisht se publikohet tani, ëh, marrveshja është arritur tani. Merremi pak me veten me problemet që ka media, sepse